Dhe ta jeri, mund të konfirmojmë se fillimisht do t'jeni zëvendës kryeministër, po që se gjithë shka shkon në regull dhe akordi finalizohet në ndërmjet partnerve të koalicionit? Përshëndetje kushtrim për ju dhe për gjithë teleshikusit e Klan Kosovës. Ajo që unë mund konfirmoj sot është se në mes të lidhjes demokratike të Kosovës, në aleancën për autonominë e Kosovës, ka një dakordim për të hyrë në një koalicion si partneri i parë me LDK-n. Pashtu të konfirmoj që kemi pas disa takime, të takimi kuar ka qenë kryesisht gjendere, këtë kanë qenë takime të punës, për deri sa emrat nuk votohen në parlament dhe për deri sa nuk dakordohet trungu i plot, askush nuk mund konfirmoj diçka të tillë. Nuk e dini se je duke e parë Klanin këto momente dhe po besoj se je duke e parë, siç e shohim pjesa më e madhe. Po kjo në këtë pamje, në këtë fotografi, Besnik Tahiri është në krye të listës së ministrave të AAK-s. Tani një koment, pa e komentuar këtë, zoti Tahiri, nuk do e lëshojnë në këtë lidhje. Po nuk jam të po, po në krye të AAK-s është Ramush Radinaj, e në krye të qeverisë... Qështë e partisë këtu duke të qeverisë? Po, të shumë që në tash pak ma të të mundona të jem sa ma i sinqerë dhe sa ma i të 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 ishte me qenë për mu ma spari pa sinqerë dhe pa drejt me konfirmu diçka që nuk është konfirmu zhe parës. Aja që mund të them, është e gjithë ta emna mund me qenë potencialisht, më thonë në ekzekutim, edhe në këtë kohë, të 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 kur jemi në proces të diskutimit, respektivisht finalizimit të një marveshje, nuk po të mbaj dhe asë të mëhoj diçka të tjilë, për shkak se nuk jem në pozicion. Për të për mu, kjo, të ishte pak e para koshme. Kur mund të finalizohet marveshja u idia, para së të ja fjallën Arben Ahmetit? E që mund të them, është që besoj që shumë shpejt, kur nuk mund të them sakt, mirë po e dëgjova pak dhe zotin Ahmetit. Qështje muajve? Paj, qështje muajve, s'ka qysh me konë qështje të muajve, besoj që këtë javë kjo do të finalizohet dhe do të kryet dhe do të votohet kjo qeveri. Mirë, pa e që a duhet të them, është e ndëgjova edhe zotin Ahmeti, bëri një analizë të mirë të numrave, e që shijet është do me thonë që do të të kjo koalicion do të ketë shumice, dhe pastaj në këtë proces gjithmonë është sfidu se në negociata jenë jënë disa faza, është faza e parë kur për afrua, është faza një është diskutimit dhe pasaj është faza e tretë kur realisht përfundanë. Në mendej që kjo është faza, një dëshoj që këtë jau kryrë. Se i kemi edhe 2 minuta dhe këtë tjetër, sepse do duhet flasim edhe me nismën, nuk e dine se i kemi deri nëse jo të flasësh me zëvendës kryeministrin në ardhshëm të Kosovës? Zotë Ahmeti, si që është i provokimi kjo më shumë? Unë besoj që e kam deri në pozicionin e zëvendës kryeministrin, në fakt më njerë kësha fillu me politika sektoriale të Besniku, se është më i priru që të flasë për që është të caktuara, por deri sa endë është në pritje për qenë zëvendës kryeministër, pyetja ime në fakt do të ishte, a ka pasu debat me anë partisë për profilet, për dikasterët që po i mërni, për shembull më duket pak e befasishme, pashka që kam shumë respekt për Meliza Aradina, politika jashtme në AK, nuk është që të themi asë në program ka pasur ndë një të themi në djeshmërit të caktuar politika jashtme, edhe duke pas parasysh që po hymë në një proces të ndjeshëm në kadër të dialogut me Serbinë, pse ka insistu AAK-ja që ta ketë, ta themi, Ministrinë e Jashtme, apo kjo është çështje e negociatave ende? Shtu, në radhë parë, po kemi pasur disa takime një pas një parti, dhe ka pasur një debat, dhe realisht, në të këta erna që përmenën, kanë marë, dhe më thone, kanë marë besimin e partisë. Pse? Jo pëse nuk ka tjerë matë mire, më bindën që ka kuadrë dhe njës matë përgaditën edhe se ne që dhe emna që u përmendën, mirë po në këto rëthada është me ndu me shku me këtë vizion, me këtë qasje, dhe të të me një kategoritë njërzve, dhe të të cilët jënë kryesisht
kisha me thonë të kënë flakë politikë. Zotit Tahiri, asësi nuk kam vrejtje për emrat, kam vrejtje për dikasterët dështa që i ka zgjedha, o këja. Dikasterët, dhe më ajo kura dikasterët është, dhe të të është tjetër qështje, dhe të të nuk është që ka poshtë. Zotit Tahiri, apo i keni zgjedhur vetë? Nuk është, asë nuk ka qenë një sistem i AK-s, ende nuk jë ndohë krejt, mirë, por nuk ka qenë një sistem i AK-s, ajo që mund tëmë për Meliza Haradinaj, unë e kom kolegi, ju gjithë e njeni, më sharoni që ajo është, do të ka studiu diplomaci në universitetin ma prestigjës në Mbretërinë e Bashkuar në Oxford University, pastaj ka poshtë një përvojnë në sektorin e politikës tjashme, në kryeministri, është politikë, gati që minimo 10, ashtë kur nuk i bjen askujt dikush diçka, gjithë janë situatat sfiduse, gjithë gjithë në një moment vonë jemi bindën që në qofë se do tjetë në atë pozicion, ka me idealizat asaj pune. Krasniqit, lutëm. Interesant di nëse numri ministrive do të mbetet i njëjtë si që është aktualisht në qeverinë në detyrë, dhe nëse do të ketë riaranjim të ministrive pra kur di që kanë mbetur në një proces akoma të pa konsoliduar këto bashkime ndarjet të cilat janë bë, ju keni përvojë gjatë në këtë sektor. Faleminderit, faleminderit shumë zoti Krasniqi. Kështu, për këtë temë unë mendoj që duhet me kon aty numri, mirë po ajo që duhet të ndodhen këtë qeveri është një riorganizim funksional i qeverisë së Republikës së Kosovës, që do të thotë mas 52 ditë që qeverisë kurti nuk ka ende një sistematizim të departamenteve që kanë ndodhur. Dhe punën e parë në qofë se do t'jem zëvendës kryeministër i pari i qeverisë Kosovës, punën e parë që ta marë përsi për do t'jetë miratimi i ligjit qeverisë, ku sankcionohen sa krejto që po diskutohen, nuk jesë në hava, fakta jo është gati, mirë po puna që përmend jo është ma kustionë. Unë do t'a marë në qofë se mbesohet dhe kryeministët hodit, do t'a marë këtë punë, me u heqë. Zoti Tahiri, ka përshype se na e konfirmuat veç më, kështu që urime dhe ju prifte në bahara, po që se gjithë shka shkon në regull. Ja, jam falë, spune nuk e tofë. Vesnik, fakt e kemi pas garë në kushtrimi këtë ekskluzivitet me ta uru të partë, që urime. Ja, unë nuk e konfirmova, po më preku Albertin temën që mendej, është më nëzirë dhe mendej që prej zhvillimi këti vendi. Albertin kalojnë dhe përsi para dy gazetarve, këti a dha ekskluzivitetin jo. Unë nuk dhash kur para ekskluzivitash në qofë se unë nuk dhash jam, asë smuj me qenë pa u votu dhash qofë se mbesohet dhe të pozicioni i zëvendës kërmisit parë, unë do të amarë këtë tim, për shkak se në këtë tim të njëtën temë këmë studiue, të në punë, të e këmë bo punën bashkë me shërbjës civile, edhe në mendej që një ndërë që të gja bëj vendit të rëqohë se arri, tak ta realisht të funksionalizaj vizim për qeveri dhe funksionimin ekzekutiv, pasaj që është motori këtë zhvillimit.